بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. دائما لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسول. إن الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الإيمان، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Të nderuar vëllezër besimtar, fillimisht me lejonit ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Falënderimet e shumta i takojnë Allahut të Madhreshëm. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, mëshirë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet më të përzemërta, më të sinqerta, padyshim se janë për figurën më të ndritur të njerëzimit. Për Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti të ndërshme, për shokët e ti besnik, dhe të gjithë besimtarët islam të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Hamdi koftë Allahut i cili na bani që të jemi prej dinit islam, hamdi koftë Allahut i cili na zgjodhi që të jemi prej ummetit të Muhammedit aleyhi salatu wasallam. Të nderuar besimtar, hutben e sotshme e kemi mbështet në ajetin 195 të surës El Bekare. Këtë hutbe do të themi me rekomandimin e muftiut të Republikës së Kosovës, Magjistër Naim Efendi Tërnava, ku sot në të gjitha xhamit e Kosovës do të flitet hutbja me temën jo drogës në shoqërinë tonë. Pra, para se të filloj me hutben, më lejoni të përshëndesë të gjithë bashkëadhëtarët tonë, duke ju dëshiru mirë se ardhje, dhe duke lutë madhin Zotë Gjellëshanu, që t'i shpërblej për mundin, për angazhimin, për kontributin e tyre, edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin adhëtar. E lusim Allahun Gjellëshanu, që t'kalojnë pushime të qeta, të rahatshme, t'kalojnë mirë, dhe t'kthejhen si është ma mirë në vendet e tyre të punës, të ndëruar besimtarë. Edhe pse ne edhe ma herët kemi fillu me dukurit negative, elhamdulillah, sot në karastis apo thjesht edhe është lidh me temen jo drogës në shoqërit tona. Allahu i Madhreshëm Kur'an po thot: Wala tulku bi ejdikum ile tehluketi wa ahsinu inna Allahe ju hibbu l-muhsinin. Që në gjurë shqipe dhe thot: E mos e hidhni vetën në rrezik dhe bëni mirë, se me të vërtet Allahu Gjellëshanu hu i do bamirësit. Të ndëruar besimtarë, sëmundja rrezikshme e kohës sonë, e cila gradualisht, por në mënyrë të sigurt e vret njerin, shkatron themelet e shoqërisë dhe të ardhmës sonë, është narkomania. Droga është mjeti më efikas, i cili bën çdo gjë që ka kuptim të bëhet e pakuptimshme. E vlefshmja zhvlerësohet, e moralshmja imoralizohet, shoqëroria rënohet, kolektivja shkatrohet. Pra, droga rrezikon dhe shkatron sferën shpirtërore, psikike, fizike dhe morale të personalitetit njerëzor. Kjo sëmundje në mënyrë të veçantë ka përfshi fëmijët dhe rinin tonë. Gati nuk ka shkollë e cila nuk është e përfshime nga droga. Prandaj, nga kjo ne duhet të nxjerrim mësime dhe para së gjithash
duhet të veprojmë në mënyrë preventive, duke përdorë të gjitha mjetet dhe mundësit në luftën e pa kompromis, kundër kësaj të lige që ka përfshirë shoqërinë tonë, duke u futur edhe në shtëpitë dhe rrugët tona. Pra, cila është norma e fesë për konsumimin e lëndëve narkotike? Të ndëruar besimtarë, lëndët narkotike bojnë pjesë në kuadër të lëndëve DHC. Andaj janë të ndaluara. Pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wasalam thot: "Kullu muskirin haramun." Çdo gjë që de është haram. Dietari i njohur Vehbe Zuheli thot: "Lëndët narkotike, për shkak të shkatrimit të vlerave morale, janë edhe më të dëmshme se sa lëndët DHC. Ato janë të ndaluara për shkak që shkaktojnë dëme të paparashikuara." Të nderuar xhamat, të flasësh për drogën nuk është një temë e cila i drejtohet vetëm asaj pjese të shoqërisë e cila e konsumon dhe ka krijuar vartësi ndaj saj. Ne të gjithë jemi të rrezikuar apo të kërcënuar dhe të dëmtuar nga përdorimi i drogës, edhe pse jo ndoshta drejt për së drejti, por në mënyrë indirekte. Jemi të kërcënuar pasi numri i përdoruesve të drogës është në rritje nga dita në ditë. Si pas statistikave zyrtare të Kosovës, viti 2018 dhe 6 mujori i vitit 2019 ka shenu 2526 përdorues droge. Edhe këto prej moshës 22 deri në moshën 35 vjeçare. Po sa e sa të tjerët janë që nuk janë kap apo nuk janë zonë? Jemi të kërcënuar sepse askush nuk e din se cili djal apo cila vajz e ka radhën, filoni apo filonja nesër. Ne dëmtohemi sa herë që shohim një prind me zemër të pikluar, me zemër të thyër, se biri apo bija e saj është përdoruese e drogës. Jemi të dëmtuar dhe të kërcënuar sepse përdoruesve të drogës u duhen para. Për ta siguru këtë dozë, ai duhet me vjedh. Jemi të dëmtuar sepse vajzat përdoruese të drogës, në mungesë të parave kanë me shit nderin e tyre. Prandaj, nëse nuk bojmë diçka për hir të Zotit, rreth drogës, ta bojmë për hir të evladve tanë, për hir të rrethit dhe shoqërisë tonë, sepse jemi të kërcënuar nga dita në ditë, askush mos arsyetohet çka po bën shteti dhe qeveria. Të gjithë ne jemi përgjegjës për gjendjen e rinisë sonë. Si musliman kemi me dhanë përgjegjësi para Zotit Gjellëshanuhu. Nesër Allahu i Madhërisht ka më na pyet mu edhe ty, çka ke bën ti për atë djalë dhe atë vajzë e cila ka ra prej e drogës? Cili është kontributi yt? Çka ke kontribu? Cilat janë hapat e tu? Shpesh herë dëgjojmë njerëz të cilët dalin edhe në media, te shtëpia jam, te banesa jam, kom gjetë shiringa, kom gjetë mjete të drogave. Mirë, mirë. Nashta pe keq ardhjes, po o vllavi jam, çka ke bën ti? Cilat janë hapat e tu rreth luftimit apo largimit të kësaj dukurie negative? A nuk të shkon mendja ty edhe mua se një ditë edhe fëmia jam edhe fëmia yt bin prej e drogës dhe narkomanisë? A thot Zotin Kur'an, kush e shpëton një jetë, apo kush bëhet shkaktar me shpëtu një jetë, është sikur me shpëtu krejt dynjan. Droga vret, droga sjell vdekjen e parakoshme. Të bëjmë diçka për këtë shtresë, sa do pak, sa do e vogël të jetë veprimi ynë. Ata kanë nevojë, ata kanë nevojë shumë për neve, kanë nevojë për një buzëqeshje tonë, kanë nevojë për një shpresë dhënje. Zoti Gjellëshanu hu do t'a vlerësoj shumë lartë dhe primet tona, po dhe qofshin ato të vogla, po qoft edhe mi adhon një flet palosje, po qoft me i thonë, vallaj, kam dëgju se kjo është një smundje shoqërore e cila dëmton shumë. Të gjindemi pranë personave të cilët kanë ra, apo vuen nga ky sindrom. Pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wasalam, që ka thot, kush ja zgjidh një besimtari një hallë, nga halët e kësaj bote, Allahu Gjellëshanu unë esë në ditën e gjykimit kam i azgjidh halët e botës tjetër. Po,
Problem tjetër madhor i përdoruesve drogës është se ata kryjnë akte të ndryshme penale, si vjedhja dhe akte tjera kriminale, me të cilën do të asigurojnë dozën, jo që nështë ta kanë dëshirë, po e kanë të imponume. Çka thot pejgamberi alayhi salatu wasalam? Thot itte kinare, ruaju nga zjarri i xhehenamit, po qoftë edhe me një gjysmë hurme. Pra, ta marrsh një hurme, ta ndash për gjys, edhe gjysën më ia dhon dikujt tjetër. Kjo mu bën shkak me shpëtu nga zjarri i xhehenamit. Po a mendoni vallë burra dhe vllazën, çfarë sevapi ka me hjek një njeri pe drogës? Çfarë sevapi ka me ia hjek ngarkesën psikologjike, shpirtërore, familjare në familjes që një fëmijë i tij apo një vajzë apo një djalë ka ra prej e drogës, a nuk ka sevap? Pejgamberi ynë Muhamedi a.s. thot el imanu bid'un wa sab'un e shu'batan. Imani është 60 ca degë, një rivajet tjetër thot 70 ca degë. Awwaluha wa afdaluha qawlu la ilaha illallah. E para dhe ma e vlefshme është fjala la ilaha illallah. Po edhe me hjek një pengesë prej rrugës është pjesë e imanit. Por deri sa, me hjek një pengesë prej rrugës ko ka pjesë e imanit. Çka mund themi për dikan që ja hjek dikujt këtë vesë, i ndihmon dikujt me largun nga droga, kemi obligim e kemi farz për i të madhe Zot Gjellëshanuhu, ku thos Zotin Kur'an, wa ta'awenu alel birri wa taqwa, ndihmohuni në mëzvete në punë të mbara dhe devotshmëri, wa la ta'awenu alel ithmi wal udvan, e jo në mëkate dhe armisi. Nuk ka bashkëpunim më të mirë dhe nuk ka punë më frytëdhënëse se sa me rujt rinin tonë sot prej drogës dhe dukurive negative. Me rujt rinin tonë prej alkoholit dhe gjanave të këqija. Ashtu siç nuk ka ligësi dhe agresivitet më të madh se sa vetë substancat narkotike dhe alkoolike. Pejgamberi alayhis salam një ditë i thotë shokëve, besimtari e ka për obligim me ndihmu besimtarit edhe në të mirë edhe në të keqe. Shok t'i than, ja Resul Allah, në të mirë po e dim, po në të keqe qysh, tha mos me lanë me arë deri të një e keqe me e madhe. Vlazen, kjo e keqe në kam rinë shpia tona. Kjo e keqe kam rinë rrugët tona. Kjo e keqe ka arrinë shkolla tona. A jemi me vajtu? Jo, duhet marrim hapa konkret. Si t'a shërojmë? Si t'a shërojmë? Po e marrim një shembull. Ju e dini fare mirë. Në ditët e para të islamit, apo në vitet e para të islamit në Mekë, ka qenë tradit e popullit arab që ta konsumojnë alkoholin dhe ta majnë shpe. Alkoholi undalu. Alkoholi undalu. Pse? Sepse është vepër e shejtanit. Feqë të një buhu lale kom të flihun. Largoni nëse dëshironi t'jeni të shpëtuar. Sepse ka shumë këqia, ka shumë dame, të largon për një mirësi së Allahot Gjellëshanuhu. Mirë po, për mu largu kjo, shka u deshtë? A u deshtë në shumë fushata? A u deshtë në shumë hutbe? A u deshtë në shumë seminare, simpozjume? Jo, u deshtë vetëm tri fjalë për Allahot Gjellëshanuhu. Fe hel entu mund të hun, apo hish një dorë për isaj, apo e largon një rakijen, kronikat e historianëve të regojnë, sepse njerëzit të cilët kanë qenë e ka pas gotë në dorë, kure kanë dëgju këtë fjalë të Allahut Gjellëshanu hu, e ka derë apo e ka gju. As nuk ka thonë po e pi që tonë shumë ka me në fund, as po e lomë mas një 5 minutën, po ka mjaftu me thonë po thësë zoti dhe une po e largaj. Qka ndikoj këto? A shkoj policia? A shkoj prindi? A shkoj edukatori? Jo! Është elementi fetar, është besimi, është imani. Pra, kjo, si kur t'jepet mundësia në vendin ton, edukimit fetar në shkolla tona, shumë dukuri negative të cilat janë sot praneshme, nuk do t'kishin me qenë. Pse? Pse? Sepse, besimtari është i vetëdijshëm se nëse nuk e shohin njerëzit, e sheh Allah. Nëse mund t'ik për i dënimit të njerëzve, nuk mundet me ik për i dënimit Zotit. E din që Allahu Gjellëshanu unë ka me marë në pytje edhe për pasurin edhe për shëndetin. Pra, ata të cilët kanë fillu këtë rrugë të gabume, letë dalin me ndihmen tonë,
me përkrahjen tonë, duke bë tobe dhe istighfar te Imamit Zot Xhelleshanuhu dhe t'i kthehen te vërtetës. Elusim Allahun Xhelleshanuhu që rinin tonë ta ruaj. Që rinin tonë ta ruaj nga dukurit negative, që ta ruaj nga veset e liga, që t'jenë shërbimin e familjes, që t'jenë shërbimin e vendit, që t'jenë shërbimin e fesë. O Zot i Madh, na ke begatu me këto të mira, na ndihmo me mëshirën tënde të dalim nga kjo gjendje, jo e mirë. E mos e lejë shejtanin e mallkuar që të na hutojë e të na mashtrojë. Inshallah Zoti na ndihmon. Ela inna ahsanal kalam yublighan nizam. Kalamullahi al-malikul azizul alam. Kama qala Allahu tebaraka wa taala fil kalam. Wa idha quriya al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu lakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟